Me thon Rita Dimino. Meinen. O flas alla Katuncha. Ma flas pur italian. E flas pur ingles. Kemi shumë heret se edhe ma këtu të duftojmë, na sirimi, kush jemi, e se ku vimi. Na jemi arbresh, na jemi descendenti të albanizuit sa që vanë in Italia të rinë të igin. Ma ata jonate janë descendenti di Skanderberg, a i la soldat atje, që vanë a i vetë të ndihi, il re di Napoli combattoi i turchi e un bedon soldato tie e che ora è spara.